Ju përshëndes të gjithë nga edicioni mes ditës këtu në Top Channel. Do të shohim së bashku zhvillimet e ditës deri në këto momente. Do të jemi live me gazetarët tanë në terren, këtu në Tiranë, por edhe në qytete të tjera të vendit. Edhe sot 4 raste të reja janë regjistruar me COVID-19 në vendin tonë. Bilanci i përgjithshëm i rasteve shkon në 880, nga të cilët 80% janë të shëruar tashmë, por le të lidhemi me gazetaren tonë Alma Demiraj. Alma, çfarë mund të themi për bilancin e bërë publik sot nga Task Forca e Shëndetësisë? Përshëndetje Genta, në fakt vjojmë të kemi të dhëna optimiste, pra vetëm 4 të prekur gjatë 24 orëve të fundit, dhe këta 4 në 246 persona të dyshuar dhe të testuar për COVID-19. Ka mbritur në 880 numri totali të infektuarve në vendin tonë, pra kemi patur një epidemi të lehtë të COVID-19, nëse mund ta konsiderojmë kështu, pasi që nga data 8 mars, kur u deklarua zyrtarisht rasti i parë i prekur, vetëm 880 raste, krahasuar kjo shifër pra me atë çfarë shkaktoi COVID-19 në vendet fqinja, Italia apo Spanjë, Angli, Amerikë dhe tani së fundmi. Por gjithsesi Genta, ne kemi një numër aktiv me COVID-19 aktualisht, janë vetëm 161 persona, pasi 78% e shifrës 880 pra është shëruar tani, e ka kaluar COVID-19. Dhe këta 161 janë kryesisht në Tiranë, në Kruj, në Shkodër, në Kamës, Fieri ka më pak dhe qytetet e tjera nga 2 apo 3 raste, pra dhe shumë zona tashmë janë kthyer në zona të gjelbra në vendin tonë. Ndërkohë në të 2 spitalet Covid janë vetëm 21 pacient, edhe pse mjekët më kanë thënë që ka edhe raste të rënda, madje një prej tyre është në terapi intensive, por është një situatë lehtësisht e menaxhueshme. Madje këtë javë merret vendimi nga Komiteti Teknik në mënyrë që spitali Covid-2 të mos jetë më në funksion të Covidit, por të kthehet pacientëve që ka patur dhe të cilët janë transferuar në këtë kohë të epidemisë në Elbasan. Për më tepër, Genta, le të ndjekim deklaratën zyrtare bërë sot mbi përditësimin e të dhënave ndaj COVID-19 në vendin tonë. Në 24 orët e fundit janë testuar 246 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19. Vijon pozitiviteti ullët në 2% në raport me testimet ditore. Në 24 orët e fundit kanë rezultuar pozitiv 4 qytetarë, përkatësisht 2 nga Berati, 2 nga Tirana, mes të cilëve një grua shtatzën, të shëruar 6 qytetarë. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në gjithë vendin 880 raste, 78% të cilëve janë të shëruar. Aktualisht në vend janë 161 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruj. Situata në spitale prej ditësh paraqitet e qëndrueshme, 21 pacient janë të shtruar, mes të cilëve një rast është në reanimacion, në terapi intensive. Nga fillimi i epidemisë deri më tani në vendin tonë janë kryer 11.578 testime, nga të cilët 11.048 janë testime molekulare dhe 530 testime serologjike. Alba, jemi sërish në lidhje bashkë të flasim pak për rastet e Beratit, një zonë e gjelbër prej 2 javësh, e ku rastet janë rikthyer 2 ditët e fundit. Në çrethana ky rikthim? Në fakt, Genda, kemi patur një ditë më parë një rast të shfaqur në Berat dhe pas gjurmëshmërisë që bëjnë epidemiologët, pra me kontaktet e tij, kanë rezultuar gjatë kryer 24 orëve të fundit edhe 2 të tjerë. Theksoj që rasti i parë ka qenë një punonjëse e drejtorisë së ujësjelljes kanalizimeve të Beratit dhe nga testimet që janë bërë kolegëve të saj në drejtorinë e ujësjellësit kanë rezultuar dhe 2 kolegë të tjerë pra pozitiv me COVID-19, por fatmirësisht kanë rezultuar negativ kontaktet e saj familjare, pra nuk ka transmetuar infeksionin as tek e bija dhe as tek prindrit të cilët ajo i takonte shumë shpesh. Por Genta, ne do të vijojmë të kemi raste sporadike edhe pse zona të gjelbra, pra asnjëherë epidemiologët nuk kanë thënë që mund të shkojmë në 0 raste me COVID-19. Ky ka qenë një virus me shumë të panjohura dhe kështu edhe gjatë verës ata madje na kanë paralajmëruar që do të mund të kemi raste sporadike, por janë të menaxhueshme. Pasi shumë nga të prekurit me COVID-19 në vendin tonë e kanë kaluar atë në shtëpitë e tyre, ose pa simptoma, ose duke u ndjekur nga mjekët e tyre të familjes. Po kështu kemi patur raste fëmijë është të prekur ish Genta, dhe fëmijët asnjë rast fëmijë nuk është trajtuar në spitalin Covid në hapësirën që ishte vënë në dispozicion të tyre pra në shërbimin e pediatrisë. Të gjithë fëmijët e kanë kaluar Covidin në shtëpitë e tyre. Po kështu gratë shtatzëna, megjithatë për shkak të shtatzanisë kemi patur vetëm rastin e Fierit, të cilën mjekët kanë preferuar që ta sjellin ta trajtojnë në infektiv, por nuk ka shfaqur gjendje shëndetësore të rënduar.
Genta. Falenderoj për gjithë raportin që solle live nga Qendra Spitalore Universitare këtu në Tiranë. Kryeministri Edi Rama deklaroi se vendimi për hapjen e plazheve mbase do të jetë më i vështirë, ndërsa tha se është duke u parë mundësia e hapjes së kufive toksor, si edhe kopshteve dhe çerdheve. Në një konferencë shtypi Rama përjashtoi çdo koalicion me LSI, sa koha ai të jetë në krye të Partisë Socialiste. Po ashtu dha një jo të prerë për propozimin e demokratëve për qeveri kujdestare 3 muaj para zgjedhjeve. Ndjekim përmëgjor Muhamet Veliun. Në kuadër të masave lehtësuese, qeveria është duke parë mundësinë e hapjes së kufinjve toksor, kopshteve dhe çerdheve, përfshi edhe transportin publik. Detajet i dha kryeministri Edi Rama gjatë një konference për shtyp mbajtur online. Por brenda muajit ne duam që edhe kufit toksor të hapen. Shpresoj që kjo të jetë e mundur. Kemi diskutuar po ashtu lidhur me mundësinë për hapjen e kopshteve dhe të çerdheve në datën 1 qershor. Kryeministri pranoi se vendimi për zhvillimin e plazhet në brigjet shqiptare të Bregdetit mbase do të jetë më i vështirë. Është jashtëzakonisht e vështirë dhe është një vendim që është një thik shumë e mprehtë me 2 presa. Jemi duke diskutuar për këtë. Edhe dje kemi pasur diskutim gjatë, jemi duke parë me kujdes çfarë bëjnë vendet e tjera, me thënë drejtën si nga dita e parë dhe në vijim me kësaj situate, asnjë vend nuk ka përgjigje definitive për asgjë. Kryeministri u përgjigj edhe pyetjeve me karakter politik, duke shuar të gjithë zërat se do të ketë një koalicion të ri mes Partisë Socialiste dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Të paktën deri atëherë sa Edi Rama do të jetë i pari socialistëve. Kjo nuk do të ndodhë. Në politik kur mos thuaj kur, por nuk shoh asnjë perspektivë për një rikthim në një koalicion me partinë e presidentit. Kemi asnjë arsye që të mendojmë në këtë drejtim. E përjashtoj po. Miku të tij Lulzim Basha propozimin për një qeveri kujdestare 3 mujore përpara zgjedhjeve, Edi Rama i dha një jo të prerë. Shteti nuk bëhet duke sakrifikuar parimet themelore dhe duke grisur kontratën me qytetarët që votojnë. Kaq e thjeshtë është kjo, opozita mund ta kërkojë, është në drejtën e saj, e kërkoi në forma krejt vulgare, duke përgatitur një zjarrvënie të përgjithshme, u doj vetë. Nëse duan të vazhdojnë ta kërkojnë, janë në drejtën e tyre, po kjo nuk ka për të ndodhur. Përballë kundërshtimeve për shëmbjen e teatrit kombëtar dhe ndërtimin e një teatri të ri, kryeministri Edi Rama u shpreh qartë si kristali se nuk ka ndërmend të bëj asnjë hap pas. Jam njeriu i fundit që duhet pyesni për të kërkuar në një hap mbrapa. Ajo godin duhet shëmbur edhe që Shqipëria duhet të ketë një teatr kombëtar të denjë për këtë emër. Kryeministri avancoi idenë e lejimit të mbjelljes së kanabisit për qëllime mjekësore, duke vendosur dhe një afat kohor për miratimin e projektligjit në parlament. Kemi më shumë se 1 vit që punojmë për këtë projekt. Di që jemi në kohën kur duhet ta shtym përpara këtë procesi, do ta shtym dhe brenda këtij sesioni të parlamentit ambicia është që ta kalojmë. Këshilli politik mblidhet sot për herë të parë fizikisht që prej shpërthimit të pandemisë, por në fakt aktualisht disa emaile ngrënë shqetësimin e opozitës jashtë parlamentare ndaj disa deklaratave të kryeministrit lidhur me reformën zgjedhore. Ne do të lidhemi tani me Elda Mengën. Elda, pse është shqetësuar Partia Demokratike dhe LSI dhe çfarë pritet në fakt nga takimi i Këshillit politik, i cili vazhdon edhe në këto momente që ne jemi bashkë në lidhje? Genta, të përshëndes, në fakt 2 emailët e shkëmbyera nga përfaqësuesit e opozitës jashtë parlamentare Oert Byllykbashi dhe Petrit Vasili në drejtim të antarëve
të tryezës politike, Damian Gjiknurit, Rudina Hajdarit dhe përfaqësuesve të tjerë, ekspertëve të tryezës politike të reformës zgjedhore, kanë ngjallur dhe kanë bërë që mbledhja e sotme të jetë e vështirë mes palëve, pasi përfaqësuesit e opozitës parlamentare kanë ngritur shqetësimin për deklarimet dhe pohimet e kryeministrit një ditë më parë. Për ta kujtuar, kanë qenë 2 pika ku është ndalur kryeministri në konferencën online të një dite më parë me gazetarët, të cilat i ka cilësuar si të panegociueshme. E para, depolitizimi plot i administratës zgjedhore, dhe e dyta, fakti që anëtarët e kolegjit zgjedhor sipas kryeministrit duhet të kalojnë në vetting, janë 2 pika të panegociueshme. Këto pohime të kryeministrit kanë ngritur shqetësimin e opozitës jashtëparlamentare, duke akuzuar këtë të fundit si minues të procesit të reformës zgjedhore. Fillimisht ka qenë përfaqësuesi i LSI-s Petrit Vasili, i cili në emailin e tij ka kërkuar në fakt një shtyrje të mbledhjes së ditës së sotme të katërshes politike, duke deklaruar se me pohimet e tij kryeministri jo vetëm po cënon dhe minon konsensusin politik, por tenton ta kap atë. Ndërkohë, në emailin e dytë të përfaqësuesit të Partisë Demokratike Oerd Bylykbashi mbështet shqetësimet e kolegut të tij opozitar, duke shtuar se në tryezën e ditës së sotme do duhet më parë që përfaqësuesit e mazhorancës, por edhe opozitës parlamentare të sqarojnë pozicionin politik lidhur me pohimet e kryeministrit. Nëse ndalemi në 2 pikat e panegociueshme të deklaruara nga kryeministri, mund të themi që ka pasur më parë propozime nga ana e opozitës jashtëparlamentare, por edhe mazhorancës sa i takon procesit zgjedhor në 2 hallkat e tij. Sa i takon depolitizimit të administratës, socialistët kanë kërkuar një depolitizim të plot, të kërkuar edhe nga OSBE, ndërkohë që Partia Demokratike dhe LSI bashkë me aleatët e tyre kanë propozuar një formulë mikse, pra një depolitizim të pjesshëm, ndërkohë sa i takon anëtarëve të kolegjit zgjedhor, sipas opozitës jashtëparlamentare, ata duhet të pezullohen nga procesi i vettingut në mënyrë që përgjatë procesit zgjedhor të mos kapen politikisht nga përfaqësuesit e mazhorancës në pushtet. Pra janë këto 2 pika të cilët kanë ndarë palët dhe me sa duket kanë nxitur konfliktin. Duhet kujtojmë Genta që mbledhja e sotme kishte në fokus në fakt kërkesën e opozitës parlamentare, ndryshimin e sistemit zgjedhor, po sa i takon kësaj pike, si mazhoranca, po ashtu dhe opozita jashtëparlamentare, me sa duket e ka një konsensus të heshtur për të mos e ndryshuar këtë sistem zgjedhor, pasi edhe në mbledhjet e mëparshme, por edhe një ditë më parë, të paktën sa i takon opozitës jashtëparlamentare, ka deklaruar se nuk do të ketë propozim sa i takon ndryshimit të sistemit zgjedhor. Në këto momente, Geta, po më lajmëron që mbledhja e katërshes politike të reformës zgjedhore sapo ka përfunduar dhe ndërkohë ne presim edhe deklarime nga ana e përfaqësuesve në këtë tryezë. Kujtojmë ndërkohë së bashku, Elda, se Këshilli Politik është në fakt një instrument për të nxitur dakordsinë mes palëve në kuadër të reformës në drejtësi. Faleminderit Elda Menga për informacionet live. Në nisje të pandemisë COVID-19, policia e vendit tonë kaloi në gatishmëri për të kontrolluar respektimin e karantinës dhe për këtë arsye në të gjithë vendin u vendosën rreth 70 postbllogje statike. Por çfarë po ndodh tashmë që masat kanë filluar të lirohen? Lidhemi me gazetarin tonë Andi Bora. Andi, përshëndetje, a vijojnë policia me të njëjtën numër postbllogjesh në vend? Genda, të përshëndes edhe unë në këtë lidhje live të cilën do të realizojmë nga makina, do të na ndihmojë shoferi ynë Henry Çali për të bërë një lëvizje me makinë dhe për të parë si dhe operatori ynë Denian Sevi me pamjet. Unë tashmë ndodhem Genta në rrugën e Elbasanit, ku prej 2 muajsh në këtë rrugë ka qenë vendosur një postblok statik i cili funksiononte në të dyja anë të rrugës, pra në të dyja karrexhata. Siç mund të shihet tashmë, ky postblok pra këtu është equr, pra ka qenë një nga disa postbloqet e vendosura në Tiranë dhe kontrollonte kryesisht lëvizjet e makinave të cilët kishin kontakt, pra dhe lidhje me qytetin e Elbasanit, por edhe më tej. Duhet thënë pra Genda që kemi tashmë një lirim të masave çka ju është lënë në dorë edhe komisariateve të policisë për të vendosur se sa kohë do të qëndrojnë postbloqet në pikat pra nevralgjike. Duhet thënë që një nga postbloqet
kryesor i cili Gent Avion ende të jetë funksional është postbloku i vendosur pranë i sheshit Shqiponja, i cili vijon intensivisht për kontrolluar për shkak sepse bëhet fjalë për një rrym dhe një fluks makinash i cili shkon pra për në drejtim të Durrësit, por edhe në qytete të tjera, pra vijon kontrolli në të dy anët e rrugës, ndërsa një postblok tjetër i rëndësishëm që kemi pasur në këto 2 muaj ka qenë postbloku i vendosur pranë pallatit me shigjeta, i cili ditën e sotme me sa unë mund atë shija funksiononte, por vetëm në njërin krah të rrugës, pra në krahun ku automjetet hynë në Tiranë. Duhet të thënë që postbloqet tjera siç kanë qenë të vendosura te zona e medresesë tashmë janë hequr. Pra duket Gjenda se tashmë policia e shtetit ka dalë pra nga gjendja e gatishmërisë dhe po përpiqet pra të rikthehet normalitetit të saj dhe operacioneve siç janë kontrollet e kanabisit, personat e shpallur në kërkim, edhe njësor aksionesh të tjera. E qartë. Andi, ti ke ndjekur në fakt vazhdimisht situatën e postbloqeve, kemi pasur raportime live her pas here në edicion. A kanë qenë efektiv këto postbloqe, Andi, pikërisht në ndalimin e kalimit për shembull nga një zonë e kuqe në një zonë të gjelbër, çka është aktualisht edhe problemi? Nëse do të kujtojmë Gjenta, bëhet fjalë tashmë për rreth 2 muaj që policia ka qenë në gatishmëri dhe duhet të themi që kanë qenë efektive, por duhet thënë që 3 ditë e fundit me lirimin e masave nuk mund të themi të njëjtën gjë, pasi siç mund të shihet, siç e pandë në këtë lidhje live, postbloqet një pjesë e tyre janë hequr, pra duket se kemi një lirim, ndërkaq që duhet thënë që kanë qenë efektive për kohën që kemi pasur masa më të shtrënguara, pasi bëhet fjalë që nga nisja e karantinës deri në datën 17 prill patëm mbi 7000 këmbësor të gjobitur, po ashtu edhe 1900 drejtues mjetësh të cilët thyen këto rregulla, dolën nga karantina, ndërkaq këto gjoba u falën, duhet themi, por nuk munguan gjobat Gjenta nga data 18 prill deri në datën 2 maj, ku për sa i përket autodrejtuesve të mjeteve të cilët janë dëshkuar dhe kanë shkelur, pasi kanë shkelur urdhën e ndalimit qarkullimit, bëhet fjalë për 468 drejtues mjetësh, ndërsa janë ndëshkuar 691 drejtues mjetësh pasi nuk kanë respektuar urdhrin për të qarkulluar me jo më shumë se një pasagjer në automjet. Janë pikërisht pra kontrollet që janë bërë nga postbloqet, por edhe nga shërbimet e patrullave të policisë. Ndërkaq që nuk di të themi nëse do të jenë efektive në vijim, pasi siç thash çdo gjë është në dorë të komisarateve për të vlerësuar pra se si do të procedojnë, do të vjojnë me postbloqe apo postbloqe do mund t'i vendosin pra mbas orës 17:30 kur ende vjojnë të kemi orarin pra që mbas kësaj ndalohet qarkullimi. Po, Andi, të falenderoj në fakt për gjithë raportin tënë, duket se fokusi në vijim do jetë pikërisht në mënyrën se si do të qarkullohet nga zonat e kuqe në të gjelbërta dhe anasjelltas. Faleminderit për informacionet. Presidentët e Superligës janë mbledhur sot për të shqyrtuar protokollin e sigurisë për rifillimin e stërvitjes dhe të kampionatit. Lidhemi me Endi Tufën. Endi, çfarë pritet nga ky takim aktualisht? Sepse disa presidentë janë shprehur kundër. Ju personalisht? Jo, të gjithë ishin dakord që të vazhdonte kampionati, po diskutohesh për datën 31 apo datë 7. Dhe kështu që eram dakord gjithë, vendoset data 3 dhe jemi okay gjithë. Live deklaratat. Duke ditur që keni pasur humbje të mëdha gjatë kësaj periudhe. Edhe një herë? Për pjesën financiare u diskutuar diçka? Jo, nuk është diskutuar fare pjesën financiare, u diskutuar vetëm për mbajtjen e fillimin e kampionatit. Keni kapacitetet për të përmbushur gjitha kërkesat nga Ministria e Shëndetësisë? Protokollin e Shëndetësisë? Normalisht që aty ka disa kritere, ato nuk e se do i shikojmë ne vetë presidentët, se do i shikojnë stafet tana, por do mundohemi që të paga shumë ato kriteret të plotësojmë. Ashtu që do na janë dhënë udhëzimet. Do i rëndoj financiarisht kriteret e reja? Normalisht që po. Ajo është për të parë. Faleminderit. Ishim shumë pranë një lidhje drejt për drejt nga shtëpia e futbollit. Jemi këtu ku prej orës 11 ka filluar takimi i gjithë presidentëve të Superligës për diskutuar për protokollet për rifillimin e kampionatit. Është data 3, siç e ka deklaruar pak më parë zoti Kaplane, që është presidenti i skuadrës së Bylisit, ndërkohë përpara tij ka dalë dhe presidenti i Partizanit zoti Gazmir Demi, i cili deklaroi të njëjtën gjë. Ka një kosto shtesë për skuadrat, sepse tashmë gjithçka do të bëhet në bazë të protokolleve që janë vendosur, që protokoll i marrë nga kampionati gjerman, sigurisht i modifikuar dhe i përshtatur për kushtet e Shqipërisë, dhe për këtë arsye do të ketë kushte dhe modifikime për sa i përket lëvizjes së skuadrave. Do të ketë çdo lëvizje e skuadras do të bëhet nga 2 autobus, sepse duhet mbajtur ajo distanca e sigurisë që quhet, ku nga një futbollist për sedilje, dhe kjo do të jetë një kosto tjetër, gjithashtu hotelet ku do të akomodohen skuadrat udhëtuese për në qytetet ku do zhvillohen ndeshjet, do të kenë
disa kushte të tjera që duhet i plotësojnë. Pra janë një barë madhe që i shtohet klubeve dhe presidentëve të futbollit në këto momente ku siç e dim pjesa më e mirë e tyre kanë probleme mos pagesash, ndërsa siç shohim pas mbi po dalin dhe drejtuesit të tjerë të mbledhjes, ishte presidenti i ligës zoti Lipoova, gjithashtu janë dhe drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit, të cilët në një farë mënyrë kanë bërë dhe inaugurimin e zyrave të reja, pasi janë spostuar tashmë në shtëpinë e futbollit, siç quhet godina e re ku do të jetë pra zyrat e federatës dhe gjithashtu do të jenë dhe akomodimi për skuadrat kombëtare, do të jetë dhe 2 mini stadiumet, por që gjithsesi gjithë vëmendja mbetet tek rifillimi i kampionatit, data 3 maj, 3 qershor pra do të jetë përfundimisht rifillimi i kampionatit dhe kjo tashmë është zyrtare. Endi të falenderoj për informacionet që solle, pikërisht nga mbledhja e presidentëve të Superligës lidhur me sigurinë e stërvitjes, por edhe të rifillimit të kampionatit në vijim. Kthimi në normalitet parashikon dhe hapjen e disa aktiviteteve që të regjin turistë, siç janë për shembull muzet. Për këtë temë ne do të lidhemi, të flasim tani me gazetaren ton Kristina Fidhi në Gjirokastër. Kristina, çfarë përgatitjesh po bëhen në qytetin e Gurt? Përshëndetje Genta, unë gjendem në muzeun etnografik, është një nga më të vizitueshmit në Gjirokastër dhe në të gjithë qytetin po merren masa që së shpejti javës tjetër të çelen muzeumet. Unë jam me Bledi Kaçin që është përgjegjësi i kulturës në bashki dhe po e pyes për masat. Ju sot Bledi keni filluar me dezinfektimin e muzeumeve apo jo? Po, sot kemi filluar me dezinfektimin dhe do hapim dyer për gjithë muzeumet e Gjirokastrës pas një dezinfektimi. Ka qenë një periudhë kohore që ka qenë pauzë dhe ne jemi marrë me restaurimin e çdo muzeumi, po pse jo dhe me trajnimet natyrisht online të njerëzve të specializuar që janë në këto muzeume, dhe pas këtij dezinfektimi realisht muzeumet në Gjirokastër do jenë të gatshme për të vizituar nga gjithë turistat që do mirëpresin Gjirokastër. Çfarë duhet presin vizitorët nga Gjirokastra, nga muzeumet këtë vit? E vërteta e madhe është që në Gjirokastër është një muzeum i madh dhe e pa diskutuar që çdo muzeum është pjesë e këtij mozaiku. Ne do konceptojmë që do jemi në shërbim të njerëzve, do hapim dhe portat e zemrës dhe atë çka mund të afrojnë muzeumet, dhe një nga gjërat kryesore që Bashkia e Gjirokastër në bashkëpunim me operatorët po konceptojnë një plan masash që disa muzeume do jenë free për vizitorët në Gjirokastër. Kjo do jetë nga gjërat më të mira të mundshme dhe bashkarisht me operatorët, me bujarin që karakterizon pjesën e Gjirokastrës, shpresoj që të kemi një turizëm të suksesshëm dhe në këtë sezon, megjithëse është në një periudhë pandemie. Kujdes do jetë i vazhdueshëm, por dashamirësia, bujaria dhe kujdesi do jenë pikat që do karakterizojnë këtë sezon. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit. Genta, linja për ju. Kristina, faleminderit dhe ju urojmë një sezon të mbar, rikthim të mbar në sezonin turistik. Ndërka që një pohim i rëndësishëm vjen edhe nga Brukseli, këtë vit do të ketë sezon turistik. Komisioneri Europian i Turizmit thotë se do të bëjmë plazh, por me kujdes. Komisioneri Europian për çështjet ekonomike Paolo Gentiloni këmbguli se këtë vit sezoni i pushimeve verore do të hapet edhe pse me kujdes. Patjetër që do të kemi një sezon turistik gjatë verës, vetëm se me masa dhe kufizime të sigurisë, i tha ai gazetës Süddeutsche Zeitung. Komisioni planifikon që të publikojë shumë shpejt udhëzimet për heqjen e kontrolleve kufitare brenda bllokut. Sipas një drafti të tij, ideja është që kufizimet kufitare së pari të hiqen me zonave që kanë më pak raste të koronavirusit, duke shmangur diskriminimin në bazë kombësie. KE-ja gjithashtu do të rekomandojë masa të tilla mbrojtëse si distancimi fizik në hotele, restorante dhe transport. Ministri i Brendshëm gjerman Horst Seehofer urdhëroi javën e kaluar zgjatjen e kontrolleve kufitare me Austrinë, Zvicrën, Francën, Luksemburgun dhe Danimarkën deri të premten. Vetëm personat me një arsye të vlefshme mund të kalojnë. Kryeministri i Landit të Rejn-Vestfalis, Armin Laschet, po bën thirrje që pas të premtes kontrollet në kufi të marrin fund. Më dhem shpirti kur shoh që pengesat në Europë janë rikthyer përsëri, tha ai për Süddeutsche Zeitung. Serbia do të hapë kufit më 1 qershor duke lejuar hyrje daljet e shtetasve nga Ballkani. Ministri i jashtëm i Serbisë Ivica Dačić deklaroi se vendi i tij nga 1 qershori do të rihap kufit për shtetasit e Bosnjë-Hercegovinës, Malit të Zi, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Kufit në rajon janë mbyllur që nga mesi i muajit mars për shkak të pandemisë së koronavirusit.
Dačić u shpreh se kufizimet për qytetarët e vendeve të Bashkimit Evropian do të mbeten në fuqi, të paktën deri në 15 qershor. Duke folur për mediat serbe, kryediplomati u shpreh se këto janë qëndrimet e Beogradit dhe se hyrja e qytetarëve serb në vendet e tjera do të varet nga rregullat që ato kanë. Ai shtoi po ashtu se Serbia, që nga fillimi i pandemisë ka riadesuar rreth 15.000 qytetarë të saj nga vende të ndryshme të botës. Ata janë kthyer me fluturime humanitare, sqaroi Dačić. Serbia është vendi më i prekur nga koronavirusi në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Mbi 10.000 vet janë infektuar atje, ndërsa vdekjet janë 220. Javën që shkoi, Parlamenti serb votoi për heqjen e gjendjes së jashtëzakonshme, e cila u vendos në 15 mars si masë për frenimin e koronavirusit. Eksperti amerikan i sëmundjeve infektive dhe shefi i Task Force-s së shëndetësisë amerikane Anthony Fauci thotë se bilanci i vdekjeve nga COVID-19 në SBA mund të jetë më i madh sepse nuk janë llogaritur ata që kanë vdekur në shtëpi. Anthony Fauci, eksperti kryesor i sëmundjeve infektive në Shtetet e Bashkuara, deklaroi se numri i vdekjeve të shkaktuara nga koronavirusi në SBA është pothuajse me siguri më i lartë se sa shifra e raportuar prej 80.000 viktimash. Fauci paralajmëroi gjithashtu për pasoja të rënda nëse qytetet dhe shtetet rihapen shumë shpejt. Ai tha një paneli të Senatit që po heton reagimin e Shteteve të Bashkuara ndaj pandemisë se një numër i palogaritur viktimash të koronavirusit, veçanërisht në qytetin e New Yorkut, kanë vdekur në shtëpi, pa u përfshirë zyrtarisht në bilancin total të vdekjeve në nivel kombëtar. Ai nuk pranoi të spekulonte se deri ku mund të ketë arritur kjo shifër. Fauci paralajmëroi se është tërësisht e mundur që pandemia të përkeqësohet në SBA në muajt e vjeshtës, nga shtatori deri në nëntor, por shtoi se shpresonte që deri në atë kohë vendi do të arrijë të përballet me të më mirë se sa tani. Presidenti Donald Trump i ka nxitur bizneset dhe guvernatorët e shteteve që të rihapin ekonominë më të madhe në botë, dhe të gjithë guvernatorët me disa përjashtime kanë lëshuar ditët e fundit urdhra për rihapjen e disa dyqaneve, restoranteve dhe zyrave, me kushtin që ato të ndërmarrin masa për të plotësuar kushtet paraprake. Por Fauci tha se ekziston një rrezik real se mund të përballemi me një shpërthim normalisht të parandalueshëm nëse udhëzimet e qeverisë injorohen përpara se të ketë një rikthim në jetën normale. FBI-a amerikane ka arrestuar një kërkues të NASA-s për lidhje të dyshimta me Kinën. Agjentët federal kanë arrestuar një profesor të Arkansas, i cili dyshohet se nuk i tregoi lidhjet e tij me subjektet kineze në kohën që siguronte fonde për një projekt kërkimor të NASA-s, njoftoi Departamenti Amerikan i Drejtësisë. Simon So Toeng Ang, 63 vjeç, u arrestua nga agjentët e FBI-s dhe u akuzua për mashtrim sipas një ankese penale dhe pohimit të marrë nga CNN. Autoritetet pretendojnë se Ang, profesor i inxhinierisë elektrike dhe studiues i Universitetit të Arkansas, që nga viti 1988 mashtroi NASA-n dhe universitetin duke mos treguar se mbante poste të tjera në një universitet kinez dhe në kompani kineze në shkelje kështu të politikave të konfliktit të interesit, sipas pohimeve të agjentit special të FBI-s që u mor me çështjen. Autoritetet thonë se si pjesë e kërkimit të tij, Ang ka përfituar disa grante dhe kontrata nga agjencitë federale përfshirë NASA-n. Agjenti shpjegon se ndërsa punonte për universitetin, lidhjet e ngushta të Angit me qeverinë kineze dhe punësimi me shumë kompani kineze do ta kishin bërë ato të papërshtatshëm për të përfituar grante nga agjencitë qeveritare të Shteteve të Bashkuara. Zëdhënësi UA, John Thomas, tha se 63 vjeçari është pezulluar tashmë dhe shtoi se universiteti po bashkëpunon plotësisht me hetimin federal për këtë çështje. Ulja e konsumit dhe çmimeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po shqetëson autoritetet. Çmimet po bien me një nivel shqetësues në Amerikë, ku izolimi i koronavirusit vazhdon dhe njerëzit shpenzojnë më pak. Çmimet në shportën e konsumatorit kanë rënë për të dytin muaj rresht në prill, njoftoi Byroja e Statistikave të Punës. Për këtë periudhë, ato mësohet të jenë të kurrur me 0.8%, ulja më e madhe sezonale që nga dhjetori 2008. CNN e quan këtë një rënje alarmante, të tërhequr kryesisht nga rrudhja e çmimit të karburantit dhe energjisë. Por edhe duke përjashtuar ushqimin dhe energjinë e paqëndrueshme, çmimet përsëri ranë me 0.4%. Kjo është rënja më e madhe mujore në të ashtu quajturin indeksi kryesor i çmimeve të konsumatorit që nga koha kur BLS filloi gjurmimin e të dhënave në 1957. Rënja e çmimeve mund të duket si një gjë e mirë, por ekonomistët thonë se deflacioni e kundërta e inflacionit do të ishte një lajm shumë i keq. Shqetësimi është se rënja e çmimeve mund të shkurajojë prodhimin e më shumë njerëz mund të humbin vendet e punës. Në vend kanë pësuar rënje edhe çmimet e rrobave, makinave dhe ato të udhëtimeve me avion. Duket se janë reduktuar po kështu dhe shpenzimet për pushime, pasi me situatën e krijuar amerikanët po tregohen më të kujdesshëm me paratë.
Ishte edicioni mes ditës këtu në Top Channel. Në vijim do të ndiqni Shqipëria live, ndërsa bashkë do të rishihemi në edicionin orës 15. Shikim të këndshëm.